Ana, Ana, Ana. Volim ti samo. Da mi je isto hvala. Kolijek, kolijek, malo pala. Vez, vez. Саня, дай мне... Сот ян бъра не вид прей ранья с хероике ца рештерите полицийство сова с Африм Буняко и цели иште башк ме колегата ти në një vend ku ishte përgaditur kurthi për vrasjen e policëve ton nga paramilitar terrorist të cilët janë orkestruar dhe financuar nga Serbia dhe të cilët paraprakisht kishin sjellur shumë armatim në Kosovë për një konflikt më të gjerë e më të gjatë. Nga konfiskimet e armatimit dhe municionit që ka bërë policia e Kosovës në Zveçan dhe jo vetëm, del që 105 lloje të armëve janë konfiskuar dhe mbi 80.000 municion. Kjo të regon që Bojnska e 24 shtatorit 2023 ka qenë një plan për të filmuar Kosovën, ka qenë një agresion kundër sovranitetit. Këtë vend zhbuluam tabelën e cila shënon emërtimin e ri të kësaj rruge, pra Afrim Bunjaku, si pas vendimit të mbrëmshëm të qeverisë Republikës Kosovës. Policia e Kosovës është polici multietnike, ajo ju shërben të gjithë qytetarve, por kriminelet e lojit Radojqicit, Veselinovicit dhe të nxajshmëve nuk mund të fitojnë, nuk mund të jenë të lirë në Kosovën demokratike të pavarur dhe evropiane. Ata fitojnë tendera, ata sillen lirë në Serbinë autokratike proruse. Përgjegjëse është Serbia, andaj Serbia duhet të mbajë përgjegjësi dhe për këtë ne kërkojmë ndihmën e faktorëve evropian dhe amerikan të perëndimit demokratik, sepse Milan Radojčić dhe kriminalet e tjerë duhet t'i dorëzohen policisë së Kosovës, autoritetit të Kosovës dhe të përballen me drejtësi. Pra, plani ishte që të ndahet Kosova, plani ishte që të aneksohet një pjesë e territorit, dhe rënja e Afrim Bunjakut nuk ishte e kotë, për kundrazi, ajo është fitore e madhe e shtetit Kosovës për të gjithë qytetarët pa dallim dhe në mbrojtje të tërësisë tonë territoriale. Kosova është një dhe e pandashme. Lavdi Afrim Bunjakut dhe të gjithë dëshmorëve të Kosovës e pashtu mirënjohje e thellë dhe falëndrim i përjetshëm policisë sonë, e cila i ka trajnimet perëndimore dhe e ka patriotizmin vendor. Bashkë me mu këtu janë edhe policët, të cilët para një viti në orët e hershme të mëngjesit të 24 shtatorit 2023 u ballafaquan me paramilitarët e Radojqicit, i cili mbështetej e dirigjohej nga Vučić. Do të flasim policët që kanë qenë aty. Sa dhe që përri këti policaj si koj subili ovde pre godin në dhamë. A sa më përshë rama jetë? Normalë me samë ato shtë se rekli në sërpsku, në samë shtë se rekli. Policët e kanë fjallë. Policët e kanë fjallë. Zëtë nja, kamë si më dhe po dhe patë të pak moshë. Se shta dhe kriministre, së bëhet një vetë. Da li ima neko da prevodi, pošto je srpski zvanični jezik, imamo pravo da imamo i na srpskom prevod. Do të një përkëthim,
Po njëherë fjala mandej përkthimi, nuk mund përkthimi mandej fjala. Përshëndetje gjithëve. Po si shta kryeministri, sa t'ju mbon një vit për rëmjes së frymit këtu në këtë vend. Ne ishmi pjesë e asaj sulmi që është bërë ndaj shtetit tonë. Dhe arritëm që në mënyrën më të mirë të mundshme t'i zbrapsmi terroristët dhe dalmi fitimtarë së dhe asaj dite. Kemi arritë që t'i bëjmë gjitha lëvizjet tona që afrimi të mos mbetet këtu, dhe ashtu ja kemi dalë. Normalisht është plagosë edhe kolego Albani, gjatë asaj ofenzive, mirë po ata nuk kanë arritë asë njëherë që të zbatojnë edhe të kontrollojnë ato planet e veta që i kanë pasur kundër ne. Si ka qenë momenti, ndërru veç para prakisht, kur kini arritë në vendin e ngjarjes, ma të një përgjigje dhe tyra? Ne ishim duke u kthyer prej fshatit Rodine, ku e kishim pikën atje, që bënëm kontrollat vazhdueshme, për në drejtim të stacionit kushto, si njësia një nëshës që është përgatitur për mbrojtjen e kufirit. Edhe në ato momente, kur kemi orë tuj, kemi hasur dy kamiona që kanë qenë këtu të parkuar në. Premjeru, mos e mos më jetë në këtë të një, Ratko. Një vet pas, kur këthehen i këtu bashkë me kolegë në Albanin që a përmendët, qëfar ndjenja është për juve në këto momente me nivelin e sigurisë dhe punën që e bëni në veri? Po, si shta dhe kërëministri, policia Kosovës është të përgatitur për çdo sfidë që ne mund të llafaqohemi, dhe ajo kohë kur ne e kemi parë se janë kamionat atje, kemi ditë se diçka nuk është ka funksionon dhe kemi paraqit rastin të dhomar komanduse, mana janë në kryu dhe përinë të dhomar. Moshë brevët, moshë brevët në sërëski. Unë do t'ju përgjigjem juve, po kështë qenë mirë edhe me Albanin, i cili është... A po është pak më ofër, më falë. A do dhe këmë e kasë në kamerë, në besime, ku zë dhe. Qa kamera? Ovdhe, otë. Niko, nobody sees you there. Ja, mirë, mirë. Jo, jo, jo. Jok. Ne vredis. Kolego jonë, kam vrjetë, ka qenë, si që përshkëti kolega, ka qenë gjënë ditë nërmale, në brami nërmale, kem pa diçka që është e parregull blokim kamionat, aty kam përbu sulme, dhe si ka vërtë. Një vit pas si ndiheni jo, që to? Një, në regull. Që keni orë të vendi njëjtë, do të thotë? Jënë ato përkëtivet që këthejem në po, gjithë qka, dhe më thëmë, vazhdojnë, të jashtë puna jonë. Në jemi këto. Këthy edhe në këtë nari ndushta? Po, është këthy edhe në nari. Vese që një fëtëm pëndri, shok të ndirë. Moshë prevot në srëpski. Në Kosovë, tash që përflasim, nuk ka burime të brendshme që mund të cenojnë sigurin apo destabilizojnë vendet. Policia e Kosovës, organet tora të sigurisë në përgjithësi, institucionet e shtetit veprojnë tërkohën në çdo cep dhe të gjithë qytetarët pa dallim etnie, feje, preardhje janë të mbrojtur nga policia dhe nga organet e